kam vënë re një gjë, që PD-ja dhe PS-ja kanë një marrëveshje të heshtur dhe atë LSI-n duan ta bëjnë copash, po copash. Un po vi thash sot nga qarku Elbasan, direkt nga ajo zonë. Dhe aty LSI-ja po vuan, domethënë kanë vënë ndërkëm dhe janë futë birë të dy krahët.